dhe pas balerinëve tanë do të kalojmë tani në një atmosferë disi më të qetë, në një atmosferë romantike shekspiriane. Ju e dini tashmë që në këtë sezon të Portokallis, një risi në numrat e shekspirianëve tanë është vetë protagonizmi i spektatorëve në skenë. Prandaj të gjithë tani përgatituni për të luajtur, për të ndërruar spektakël dhe për të aktruar në skenën tonë bashkë me shekspirianët tanë. I ftoja ta në skenë, shekspirianët! Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma. Faleminderit që keni ardhur. Atëherë, sot për ju ne do lozim një komedi fantastike. Ajo titullohet Shumë zhurmë për asgjë. Pa humbur kohë, na duhen dy aktorë. Ti zgjedhur. Hajde. Mund të ketë vullnetar, po. Po, ja gjithë gati janë, shiko. Çoll. Një. Hajde. Një duar trokitje për dy aktorët. A bosh. Si jeni, si agatoni, mirë, falemderit. Shumë mirë. Si jeni, mirë. Na falni vetëm një sekundë, Dijo ta shqip. Nduke që bëm një gabim. Se? Ti nuk duhet kishe marrë dy djemë. Më kupton, na duhet një djalë një vajzë. Më kupton, ja fote kotë. Po mirë, tani si të bëjmë? Tash si ta bëjmë njërin prej atyre për cilëve me marrë fjalë. Po i vjen zorra në element djemsa ta si dimë të skenë ashtu. I vjen zorra ti? Jo, tash si njërin prej atyre do ta bëjmë vajzë. Po ta bëjmë vajzë, çfarë problemi? Po ta thua kështu. Po ta bëjmë. Po ta kuçat djem. Po shive çfarë syri. Dakor. Atëre. Siç tham pra, do lozim Shumë zhurmë për asgjë. Dy aktorët tan do lozin Benedikun dhe Beatricën. Në vjen keq ti do lozësh Beatricën. Na vjen keq. Po, më vaj. Shikoj një prerë të fundit që nga ky moment ndryshon jeta e këtij. Më vaj. Po. Ne çfarë do luajmë? Ne do lozim dy zoq. Dy zoq. Ti do lozësh Bilbilin, unë do loz Krye Laureshën. Mo ti e Krye. Krye Laureshën jam unë. Dakor, dakor. Tash. Le të njihemi pak me djemt. Atëherë, mund të na thoni a dini të skuqni vezë? Ka jerë, shumë mirë, mirë, interesant për djali. Edhe një pytje tjetër, sa vjeç jeni dhe pse? Sa vjeç jeni? Pej, pëlqe paruke. Nuk përgjitë. Pej, pëlqe paruke, pej, pëlqe. Nuk thuet mosha. Nuk thuet mosha, ka drejt, ka drejt. Shumë mirë, ka ju në rol, një duar trukitje. Shumë bukur, atere, mere një tekstin, kolik, shpjegoja situatën. Po, tani, e disi shpuna? Ti dashuron atë. Ajo të dashuron ty. Ajo, ajo me mjekrën deri këtu. Ajo. Tashi ju të dy takojeni në ballo. Jeni duke kërcyer. Duke kërcyer, po kërceni ngjitur? Ngjitur. Kërceni ngjitur? Amë. Pak muzik. Mjafton, ju lutem, mjafton. Atëherë, tashti. Ej, e paske dasë më përpara, më duket. Dakor, bajë teksin, fillojmë Benediku i pari. Benediku, bajë mikrofonin, lutem, se të duhet që të trasësh, fillo Benediku. U di me lezume. Ska problem, dit lezosh. Lezot i përmë. Jebi. Eks Benediku. Jebi, së ti, se ne din të pundoni. Shumë zhumë për asgjë. Lezovi titullin, pasat. Fillojmë. Benediku, ku që qëtë? Beatrice? Ku për shkon? Ku për shkon? Dakor. Ku e gjetëm këta? Pika kyqe veprës. A nuk mund të daqurosh? Këthe i përgjigje Beatrice? Jo, ma. Te përse arsye. Më falj, një pyetje tjetër, dini Shqip? Ja. Faleminderit, dakor, vazhdo, ecim. Kam jetu në Greqi. Ash, shumë bukur. Vazhdo. Atëherë, a ju... Qyqe... Princi, a ju... Qyqe... Klaudi... A ju... Qyqe... Ut unq... Gjagjaj me pakjallë. Që tha nëse më të mdaqke... Daqke... Qëmë ka gënje... Një duar trukitje! Ma e në mikrofonin. Po ti, a nuk do më duaq? S'kemi pun tjetër. Foli tash i Beatrices. Jo më tepër,
se arsyen. Afrohemi pak, afrohemi pak. Masakër. Afrohemi pak. Masakër. Afrohemi pak. Vazhdojmë. E ke ti? E ke ti. O, fillon duke ndar tekstin. Shumë mirë. E ke ti, po, ka s'ka mund. Bravo, bravo. Bravo. Po. Ahere. Atere. Ahere. E, pak me rritëm. Kam bler bileta këta, do ikin shpinë. Okej. Po qojnë një katër ndi nga fundi. Me më rritëm, hajtë. A? Qa ti bërën e me katër këtë shkollë? Hajtë. Jo, jo, jo. I ke të jetë, se të një. Atere. Ajo. Që iqë. Jo, jo, që iqë. Ajo, qish. Qish, more, qish. A shëndame, që iqë. Ajo, që iqë. Mirë, dakor, dakor. Ajo, që iqë. Margarita. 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 Ajo, që iqë. Ursula. Ajo, që ta zemë. Dachka. Që iqë të eqë. Qënka. Për mua. Gënyërë. Mirë nga to, nga po! Dago, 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 bravo, bravo, bravo! Kolek, koha e tyre mbaroj! Mbaroj! Po, tashi, ta finalizojmë, ta finalizojmë, po! Jo, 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 mbaj mikrofonin. Tani, duhet të vi momenti final. Po, po, momenti final, kolek. Që si kujdeset, bratin, që përbinat? Tani duhet të pufëç! Pufëç, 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 pufëç! Bravo! Falemderit, shumë falemderit. Jej papa. Bravo, bravo, shumë mirë, shumë mirë. Shumë mirë, masakër, ku i gjetëm këta të ndyrë? Nuk e di, ku i gjetëm këta? Shumë mirë, shumë mirë. Atere, kolek, ta mbyllim me folë. Masakër, bo, masakër. Dhe fja. Masakër, masakër. Ne nuk putëm.